Dy anije të kompanisë Maersk me 100 kontejner me mbetje të rrezikshme të nisura nga porti i Durrësit në Katër Korrik dhe me destinacion Tajlandën, kanë fikur sistemet e gjurmimit dhe vendodhja e tyre mbetet e lokalizuar në det të hapur. Nga të dhënat e deritanishme, besohet se dy anijet përmbajnë pluhur toksik që grumbullohet nga filtrat e furrave të çelikut, po dikush është lëshuar në gjithë botën teksa grupet për drejtsinë ambientale kërkojnë ndalimin e anijes dhe kthimin e saj në Europë. Mirpo situata nuk është kaq e thjeshtë sa në dukje. Linja e transportit Maersk ndar në dy anije që transporton këto mbetje të rrezikshme. E ndarë në dy anije që transporton këto mbetje të rrezikshme, kishte planifikuar që të ankoronte në Cape Town, Afrikën e Jugut, por pas paralajmërimit të dhënë nga grupi ndërkombëtar i mbikëqyrjes BAN me bazë veprimi në Zvicër për shtetin afrikan, në datën 31 korrik u fik GPS i anijes, sikurse raporton Bloomberg.com. Në këtë mënyrë, ankorimi i planifikuar i saj nuk u bë i mundur. Afrika e Jugut ka nxjerrë në det disa skuadra kërkimi, por deri më tani raportohet se nuk është arritur të identifikohet anija Maersk. Nga ana tjetër, Tajlanda ka paralajmëruar kthimin pas dy anijeve me mbetje toksike. Dy anijet pritet të mbërrin në brigjet tajlandeze mes 20 dhe 22 gushtit. Autoritetet tajlandeze kanë paralajmëruar se ngarkesa do kthehet mbrapsht dhe kanë kontaktuar me homologët në Shqipëri, por edhe në Afrikën e Jugut. Agjencitë përkatëse qeveritare nuk janë njoftuar dhe nuk kanë dhënë pëlqimin për këto dërgesa. Aktualisht jemi duke koordinuar dhe monitoruar për të parandaluar këtë trafik të paligjshëm, tha në një email departamenti i punëve industriale të Tajlandës, i cili mbikëqyr menaxhimin ndërkombëtar të mbetjeve. Nga hetimet e deritanishme, dihet se ngarkimi u bën në Shqipëri në portin e Durrësit në datën 4 korrik. Por nuk dihet ende nëse lënda toksike ka origjinë vendin ton. Kujtojmë se në dy anije të cilat mësohet se ndodhen pranë porteve të Tajlandës, ndodhen 816 ton pluhur furre me hark elektrik. Lënda toksike u ngarkua në portin e Durrësit dhe u transportua me anijet MSC Mediterranean Shipping Company SA drejt Triestes dhe me destinacion final Tajlandën. Autoriteti portuali i Durrësit është treguar i rezervuar duke mos dhënë sqarime për mbetjet që po transportojnë anijet Maersk drejt Azis. Pluhuri i furrës është një produkt mbetjesh i rrezikshëm që vjen nga riciklimi i skrapit të çelikut dhe përmban okside metalike toksike si kadmiumi dhe kromi që janë të dëmshme për shëndetin dhe mjedisin.